normalisht në IT-na që e na njerëz jena dhe mujna me lëshu gabime, do me thonë gabimet janë njerëzore, edhe të shepejoj të janë. Mujna me i përmisu edhe ato, që ndrën një super ekip mrapa shepejaj, që mundohet me i minimizu, po normalisht ka edhe në shepejaj. Tu e pas parasysh që saksia tash është 92%. Po, unë e pas në veçfaqe thash është 92%. Kur do ta shohim këtë 99.98%? Kjo realisht është 99.9%, ama do të thonë keni shkruar 92. Po, patjetër, do të thonë ideja është që 99.9% me pas transkriptimin do të më kon akustika e mirë, do të më kon afër mikrofonit, pajisjet e mia mira, do të thonë na këto nuk kena me pas problem 100%. Me pas po, patjetër. Herën e kaluar për dëgjuesit duhet me cek që kemi transkriptuar në koleg tonin i cili flet gjuhën shqipe, po me theks pak si turqisht, sepse është turqisht. Është turqeli, edhe muj me thonë që 95% ja ka qëllu. Unë ju tregova dhe ma heret, kolegun e juve me nxe kuptoj shaune, ama shqipe ka kuptu kështë që në regullena. Sa është vështirë me arrit këta për mes këti programi, këti aplikacioni, qysh... Sa i përkat anës teknike... A mundeni me nga spjegu pak a shumë... Po, me qënë se kjo është 4 vjetë punë, e qëndrë një arsye mbrapa kësaj, për shkak se ndënë se për të gjithë shqiptarët, gjua shqipe është shumë e dashur, mburëme me të investime për gjuën tonë janë bërë shumë të pak, da. Që do të thëtë, ne nuk kemi pas material të cilin ne do të kishë mund të shfrynzojmë edhe të asilim inteligencën artificiale të gjuhës shqipe edhe më shpejt se sa që ka dalë. Pra, të gjitha materialet ne kemi marrë vetë. Është punësu një numër i njerëzve, dhere në 300 njerëz, të cilët kanë trajnu makinerit tona. Po të ju jam sëni njerë gjuhën makineris? Pikërësht. Pikërësht. Për që ata, jo dhe ma erë të rasisht të përmendëm që inteligencë artificiale bët prej njerëzve. Pra, fillimisht, na është dosh një databazë, pra, të dhëna të shumëta, që ne ta trajnoj modelin tonë, se po të ndoj me ik prej termave teknik, që me qenë pak me kuptushme. Edhe pikërësht për këtë arsye, na është dosh që të marrë njerëz të treva të ndryshme shqiptare, edhe ma, në atë mënyrë që të gjitha dialektet të gjuhës shqipe kuptohen prej platformës ShqipeAI, kjo shkas se nuk kemi dosh me lonë anash askënd. Edhe... Një pytje tash. Po. Arbresht? Po. Që një përgjigje, prej Mitrovicës në Sarandë. Do me thonë komplet. Nuk ka ndasi. E me dalë jashtë Kosovës, për shumë me shkut në Itali, të arbresht, ose në Qamëri. Asë keni mëri atje, halo. Paj, nuk është që s'kena mëri, ama... Na është apelojna në intervjisë në gjithër. Ose ndoshta po, ose në mas një vitin, se përmën është punë e fështirë, dhe dialekti ty në është fështirë me kuptu... No, mi afton me pas, do me thonë, që shetë ceka dhe maherët, veç qasje të duhur ndaj platformës, pa isje të dura, pa isje, do me thonë, me një gjizu vetë me telefon, për më ofer, edhe nuk e ka problem, as një loj dialekti.